2017 e Superligës që do të synojë dhe mbylljen e futbollit për 2007-ën, do të nisë të premten me ndeshjen Vllaznia Tirana. Ekipi kryeqytetas gjendet në vendin e tretë dhe vetëm 3 pikë larg Shkodranëve dhe kjo përbën vështirësinë për Astrit Afizin dhe barazimi është një rezultat i pranueshëm, megjithëse nuk i shef ndjenjat që ka për skuadrën ku lindi si futbollist. Është qyteti im i lindjes, karriera ime sportive, karriera ime si trajner nuk harrohen normalisht. Çdo trajner e kërkon që përveç humjes normalisht çdo rezultat është mjaft i mirë. Ndërkaq që përballet të lehtë do të ketë Dinamo. Me Skënderbeun 3 pikët janë të garantuara dhe po ashtu titulli i nderit kampion dimrit. Ne kemi siguru kampion dimrit, po kemi edhe një ndeshje që vlen për të ardhmen, pasi ky 3 pikësh me ekipin e Korçës mund na shkëpuse me disa nga rivalet, duke pas parasysh përballjen që kanë ata ndërmjet tyre. Në ndeshjet e tjera të javës Partizani prek Flamurtarin, Elbasani do të luajë kundër Besës, Shkumbini Teuta dhe Besliria Kastrioti.